Natën e ndërrimit të viteve, baret, restorantet apo fast foodet nuk do të kenë asnjë kufizim në ushtrimin e aktivitetit, pavarësisht se Komiteti Teknik i Ekspertëve deklaroi disa ditë më parë se në datën 31 dhjetor 2021 do të hiqej vetëm ora policore me qëllim lehtësimin e lëvizjes së qytetarëve, një urdhër i firmosur nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu, i publikuar në fletoren zyrtare, lejon ushtrimin e aktivitetit edhe gjatë orëve të natës që deri më tani ka qenë ndaluar. Urdhri që mban numrin 564 i datës 23 dhjetor ka të shtuar pikën 1 fraksion 1 ku thuhet se bëhet përjashtim nga rregulli përcaktuar në pikën 1 dhe është i vlefshëm vetëm për datën 31 dhjetor. Ndërkohë që duke mbajtur parasysh traditën e viteve të kaluara, lejimi i aktiviteteve për këto subjekte duket se i hap rrugë festimeve të qytetarëve në këto ambiente. Lehtësimi i masave anti-Covid në Shqipëri është krejtësisht i kundërt me ato të shumë qeverive të vendeve të Bashkimit Evropian, të cilat kanë ndërmarrë një sër masa shtënguese gjatë periudhës së festave të fundvitit me qëllim frenimin e përhapjes së Covid-19. Kjo sidomos pas shfaqjes së variantit të ri Omicron, që ka rritur ndjeshëm infektimet në këto vende. Ndërkaq autoritetet kanë konfirmuar zyrtarisht se ky variant po qarkullon edhe në Shqipëri, edhe pse Delta është mbizotrues. Aktualisht në vendin tonë numërohen 5129 raste aktive me Covid, ndërkohë që niveli vaksinimit për te rritjes së shifrave nuk ka shkuar mbi 50% popullatës.